Nuk ka lind Allahu nga dikush as nuk e ka lind askend. Nuk ka lind as nuk e ka lind kend. Po e them këtë fjalë sot pasi që e dëgjova një ligjëratë të Bektashive në Shqipëri, ku dhe kryegjyshata e tyne dhe gazetari dhe i ndëgjova me veshin e tem, duke thënë, lindi vera, pranvera, lindi Zoti, lindi, lindi Zoti, deri dje paska kon i dekt. Fol veç aty, bon kallaballëk fjalë. Lindi Zoti, e lindi Jezusi, e lindi Perëndia, e lindi ky, e lindi ai, shka u mor vesh, na muslimant nuk e kemi lindi e s'lindi. Na e kemi Bismillahirrahmanirrahim, kul huvallahu, Allahu samed, lem jelid, ai nuk lind. As ka lind nga dikush, as nuk e lind askënd. Estagfirullah. Kjo është kufër i çelë. Allahu na pshtoft. Ata që e kanë nije të shkretët, ata që e kanë nije s'po reagojnë. Lindi Zoti, po thotë, hap para publikut, lindi Zoti. Unë me thonë para juve lindi Zoti, ju a heshtni a? Nëse unë tham lindi Zoti edhe ju heshtni kuku për juve. Me e pa shoferin tu e çu timanin në humnerë edhe me ja lon duart qështu le të boje shka të doje, No, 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 atëherë xhemati nuk është në veti. Allahi na i ndreqt hoxhallarët edhe na i ndreqt xhematin. Alhamdulillah. Alhamdulillah që Allahu është i gjithmonshëm pa fillim. Nuk ka lind nga askush, as nuk e ka lind kënd. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Edhe askush nuk i përngjan, nuk i gjason Allahut, as Allahu askujt.